Josefina Topalli, aktualisht deputete e Partisë Demokratike në legjislacionin e ri, ka ndarë me ndjekësit e saj në rrjetet sociale në momentin nga dasma luksoze e djalit e saj, Genar Topalli, me Cindy Marinën, e cila u mbajt në bazilikën e Shënmërisë të altarit të qiejve në Rom. Në një postim në Facebook, Josefina Topalli shkroi: në bazilikën e Shënmërisë të altarit të qiejve në Rom, Genari dhe Cindy kurorzuan dashurinë e tyre. Si nën, ky ishte një moment i paharrueshëm, plot emocion dhe mirënjohje. Uroj që martesa e tyre të jetë gjithmonë e mbushur me dashuri, respekt dhe bekim nga Zoti. Ishin fjalët që Josefina Topalli kishte zgjedhur për martesën e djalit të saj. Nga ana tjetër, na duhet të themi se si dasëm bëri mjaft bujë, duke ditur shpenzimet e ceremonisë dhe vendin ku mbajt martesa. Stafi jon i uron çiftit jetë të lumtur dhe së shpejti me një fëmijë.